Kemi folur padyshim edhe për projektin apo programin e përbashkët të luftës kundër trafikut të palishëm të qenieve njerëzore dhe patjetër që jemi shumë të kënaqur me rezultatet e arritura, por operacioni ynë i përbashkët do të vazhdojë dhe gatishmëria në dekurajimin e flukseve të këtij trafiku do të jetë maksimale edhe në vazhdim. Gjë që natyrisht lidhet edhe me vullnetin e përbashkët për të shkuar në rrënjë këtij fenomeni,